Dandra Novsin, nxënës e shkollës Gjengazulli, ja ka mësyrë njerëz nga klasat të Universitetit Amerikan për t'u nënshtruar pjesës së parë të pilot testit PISA. Drenovsi pas përfundimit të pjesës së parë tha se testi nuk ishte i vështirë. Testi në përgjithësi u kanë shumë i logjikshëm, ka pas pyetje më shumë logjike dhe u do për me lexu. Pyetjet, përgjigjet kanë qenë 30% prej tekstit. Janë kanë 3 lëndë, u kanë gjuhëshqipe, shkenca dhe matematikë. Kështu në përgjithësi më ka do këtë mirë, vështë ka pas shumë garkesë në program. Këm punu, sa këm mujtë këm punu, këm krykejtë gjatë qatë i orarë që këna pas një orë apo dy. Edhe një bashkëmshatari Danit Besforti nuk pa ankohet për pytjet e testit. Testi ka i letë dhe më mishë e këna bu për shkollën tonë. Vitin e kalumë këna dalë fund për maske ishte, të shumë për shpresojnë asë me donë mas mirë të tashtë. Për ta parë nga afër mbarvajtjen e testit, nxënësit i vizitoi dhe Ministri i Arsimit Arsim Bajrami, ky premtoi edhe shpërblime për më të suksesshmit. Po, ne dojmë të shohim cilat janë rezultatet e punës tonë gati 3 vjeçare në Ministri, dhe jam i sigur që do të fillojmë një trend të ngritjes. Nuk po premtoi ndo një ngritje spektakulare, po jam i sigur me punën që keme bë, me mësim dhëndës, me nxënës, do të fillojmë një proces ngritjes graduale cilësis, do të ofrojmë për nxënësit tanë dhe mësim dhëndësit një pako stimulative, do të japim shpërblime për nxënësit për të stimuluar, për të treguar të mirë në PISA, për mësim dhëndësit që përmes shpërblimeve, përmes subvencioneve, ti përkushtojmë që ata ta marrin seriozisht sepse PISA është një pasqyrë kombëtare. Ndërkaq Fatmire Lezi, ushtrues detyrë udhëheqësit të zyrës për vlerësim dhe standarde brenda mashtit, theksoi se janë bërë të gjitha përgatitjet që procesi të shkojë si duhet. Ne do të mundohemi që të gjitha rregullat e përcaktuara nga mbarësit e PISA-s ti respektojmë. Rezultati do të jetë ai që do të jetë. Tash është pilotimi, në vitin 2018 është testi final, në vitin 2019 është publikimi rezultateve të testit final. Vitin e kaluar, Kosova u bë vendi 72-ti përfshirë në programin për vlerësim ndërkombëtar të nxënësve PISA në kuadrë të organizatës për zhvillim dhe bashkëpunim ekonomik. Rezultatet e testit të shpallura vitin e kaluar radhetën Kosovën të 69-ën sipas rezultateve të nxënësve në lexim, shkencë dhe matematikë. Vlerësimi i jashtëm ndërkombëtar i PISA-s do të mbahet në vitin 2018.